Ish kryetarit e Tovës Sadi Bexheti, deklaratën e djeshme të kryetarit Bilal Kasami e ka quajtur shpifje dhe të pavërtet. Sipas Bexhetit, ai punën në komunë ka bërë me ndershmëri dhe policia financiare nuk është duke hetuar rastin që ka të bëjë me kohën kur ka qenë ai kryetar komune. Bexheti ftoi Kasamin që publikisht të kërkoj falje, në të kundërtën ka paralajmëruar se do të parashtrojë padi për shpifje kundër tij në gjykatë. Ndjej të domosdoshme të dal sot përpara jush për të demantuar deklaratën e kryetarit të komunës së Tetovës në ditën e djeshme, në lidhje me akuzat ndaj personalitetit tim. Verifikimet për parembullsi financiare të konstatuara nuk kanë të bëjnë me periudhën e qeverisë sime. Ftoj kryetarin e komunës që të informohet siç duhet përpara se të bëjë deklarata publike të tilla. Nëse i njëjti nuk bën demantimin e deklaratave të tilla, unë do të jem i detyruar të i drejtohem gjykatës me padi për shpifje ndaj meje. I kontaktuar nga televizioni 21, kreu i komunës së Tetovës Bilal Kasami ka refuzuar të komentojë për padinë e paralajmëruar nga Bexheti. Ndryshe dje policia financiare ka kryer kontrolle në komunën e Tetovës, ndërsa Bilal Kasami tha se ata janë duke kontrolluar për disa lëndë të ish-kryetarit të komunës së Tetovës Sadi Bexhetit. Kasami këtë quajti presion politik pasi që siç shton në 8 vite sa në kryet komunës ka qenë Teu Tarifi, policia financiare nuk ka gjetur kohë që t'i procedoj lëndët. E nga drejtoria e policisë financiare përmes një kumtese me shkrim, thonë se punojnë në mënyrë të paanshme dhe kërkohet që rasti të mos politizohet.